Vlasnia u nëmë të mdjet në futbol vazhdojnë të prodhojë surprizat të këndshme për sportdashësit. Pas suksesit të sezonit kaluar, ku ajo është shpal kampiona si dhe fitoj kupën e Shqipëris, edhe në këtë sezon futbolistik vion të prezentoj një form të mjërë sportiva. Pas i me sukses fazën e parë, si kryesues të kampionatit, djemë të drejtuar nga Luan Zmiani, po bëj një figur të shkëllqyër dhe në takimet eliminatore të kupës është Shqipëris. E tjelë ka qënë edhe përbalja në gjysë më finalin e luajtur në Kams për balë shkëndjes të tiranës. Ku që blut, arritën të kualifikohen në finale, ndryshën nga 17 vjeqarët, por për të shkuar dhe atje, është dashur që 90 minut që i lojës të përshkohet me faza interesante ku që blut kanë shënuar të parët në minutën e 26, ma anë të sulmuesit Akileo Ndreca, avantash ky që u me duaj se do të mbaje dhe në minutat në vazhdim, por nuk ndodhë kështu, sepse shkëndia arrin të barazoj në minutën e 30, ma anë të kuqet. Më rezultatin e barabart një më një, skuadrat shkuar në dhumat e zhveshjes për pushimin me s'dy pjesve të lojës, dërko 25 minutat e dytat të takimit janë po aqë të dy luftuara, por golit nuk del në drit nga së njëra për tjura. Kështu që për të përcaktuar ekipin që shko në finale në kupës të Shqipëris, e vendosin penaltit. Meriton kërësorën në këtë kualifikim e ka përtjeri Kristi Qarre me pritjit e shkëllqyre që e ja i bëri tre penaltive të para të kundërshtarit, falet dhe saktësis në interpretim dhe të kolegëve të ti, Shima, Repaj e Lekaj. Finalja luet për balbesës e kavajës të mërkurën, Aty ku edhe do të kurorzohet ekipi triumfues.